Të nderuar shikues, mirëmbrëma dhe mirë se vini në edicionin e lajmeve të televizionit Buenosi me mua Lumturia Ametin. Fillimisht ju ftoj të ndjekim titujt kryesor. Mbahet seanca e katërt të kuvendit komunal të Buenosit. Zëvendës ministri Hoti viziton Buenosin. Buenosi në të ardhmen me qendër për qëndrim ditor të fëmijëve me nevoja të veçanta. Nën kryesimin e kryetarit të kuvendit komunal Adnan Saliut është mbajtë sot seanca e katërt me radhë e cila përbëj prej 6 pikave të rendit të ditës e që e para kishte të bëj me rishikimin e buxhetit komunal të Buenosit për vitin 2018. Si kjo, ashtu edhe pika tjera u aprovuan pas disa debateve nga ana e këshilltarve komunal. U zhvillua seanca e katërt me radhë kuvendit komunal të Buenosit. Gjatë seancës është rishikuar buxheti i komunës së Buenosit për vitin 2018, ndërsa në pikat me radhë janë shqyrtuar raporti i punës dhe atij financiar për vitin 2017 të shtëpisë së shëndetit në Buenos, gjithashtu dhe programi i punës dhe atij financiar për vitin 2018. Po, lirish mund të më thonë që ishte një seancë e suksesshme, sepse perënditës gjithësisht u aprovuan pikat e renditës të cilët kishin të bëjnë pika parë me rishikimin e buxhetit për vitin 2018, e cila pikë gjithashtu u miratua, si edhe kishmi edhe raportin e shtëpisë së shëndetit dhe program për vitin 2017, në mund të punës, raportin e punës me atë financiar të shtëpisë së shëndetit për vitin 2017, si edhe programin e punës dhe atë financiar për të shtëpisë shëndetit për vitin 2018. Gjatë seancës u njoftua se së shpejti shtëpia shëndetit në Buenos do të përfitoj demartoskopin. Për këtë, kryetari i kuvendit komunal Adnan Saliu tha se është një lajm shumë i mirë për qytetarët, sepse deri më tani pacientët janë detyruar të vizitohen në nesh. Ky është një lajm shumë i mirë për qytetarët e komunës sonë, ligjësisht të komunës Buenosit, për arsye se mase jem unë edhe si punëtor shëndetësor dhe punoj në shtëpinë e shëndetit, deri tash ne pacientët për me bërë një dermatoskopi kemi dërguar në nish. Pra, deri tash, kurse kjo është një lajm shumë i mirë, tash pasit, dhe më dhonë unë e kemi kuadrin, e kemi specialistin dermatovenerologun dhe si që dëgjuam edhe me financimin e komunës do të vi edhe dermatoskopi, kështu që ne nuk do të kemë nevojë që pacientët i dërgojmë në nish, mirë pa atë do të bëjmë këtu. Gjithashtu Sali i foli edhe për rebalancin e buxhetit komunal të vitit 2018. Sikur në çdo komunë apo edhe në nivel të shtetit bëhet rebalansi i buxhetit, edhe ne gjithmonë kur ka nevojë bëjmë rebalansin e buxhetit dhe kjo nuk qëndron konstatimi gjithsesh diskutimet e këshilltarëve se bën për qëllime partijake, mirë po këto ekskluzivisht bën për qëllime të plëcimit të nevojave të shfizuzve të bugjetit të cilë normal se shkojnë të mirë të qytetarët, ku më mësonë. Zëvendës Ministri Kulturës së Republikës së Kosovës, Recep Hoti, bashkë me bashkëpunëtorët e tij ka qëndruar për vizitë zyrtare në komunën e Buenosit. Me këtë rast, Ministri Hoti është takuar me kryetarin e komunës së Buenosit, Çajp Kamberi. Temë e takimit ishte bashkëpunimi konkret në sferën e kulturës, për krajes e projekteve që kanë të bëjnë me rini dhe mundësia e fillimit të bashkëpunimit në përgaditjen profesionale të kuadrove të reja. Në komunën e Buenosit sot qëndroi për vizitë zëvendës ministri i kulturës, rinisë dhe sportit Recep Hoti dhe Gjevat Bajrami, drejtori i departamentit të rinisë. Përfaqësuesit e qeverisë së Kosovës vizitën e kanë filluar me kryetarin e komunës së Buenosit Çajp Kamberin, për të vazhduar më pas me kryetarin e Këshillit Kombëtar Shqiptar Shukri Imerin dhe drejtorin e Shtëpisë së Kulturës Jetmir Ismailin. Pas takimit me kryetarin Kamberin u tha se kanë biseduar për rrjedhët politike dhe kulturore në komunën e Buenosit për mundësitë e bashkëpunimit të mëtejshëm të komunës së Buenosit me Ministrinë Përkatëse dhe angazhimin e komunës së Buenosit në një projekt të veçantë të cilin e ka filluar Ministria Kulturës, Rinisë dhe Sportit. Biseduam për rrjedhat e përgjithshme
politike dhe kulturore në komunën e Bujanosit, për mundësitë e bashkëpunimit të mëtejshëm dhe shumë më efektiv të komunës tonë me Ministrin përkatëse, për mundësinë e angazhimit të komunës së Bujanosit në një projekt veçantë të cilin e ka nisë Ministria dhe për cilin besoj zëvendësministri do të flasë vetë, dhe është kënaqësi që është hera e parë pra që komuna Bujanosit është zgjedhur si komuna e parë apo vendi i parë në aspekt nacional të promovimit të këtij projekti, të cilin zoti Hoti do ta shpalosë edhe para jush. Kamberi gjithashtu potencoi se komuna Bujanosit është e gatshme që të përkrahë çfarë do iniciative se dhe të nisë iniciative të veta për bashkëpunim me institucionet e Republikës së Kosovës në frymën e bashkëpunimit. Sipas Kamberi, gjatë takimit është biseduar edhe për çështjen e nostrifikimit të diplomave, me të cilin po përballen shumë të rinj shqiptar nga Lugina. Nga ana tjetër, takimin me kryetarin Kamberi, zëvendësministri e ka vlerësuar si shumë të frytshëm, duke theksuar se jemi këtu për të prezantuar projektin për kulturën dhe sport dhe ne e kemi zgjedhur Bujanocin për të shpalosur këtë projekt, sepse ka ardhur koha që të fillojmë bashkëpunimet, ka thënë Recep Hoti, koordinator nacional për kulturën dhe sport. Ne kemi zgjedhur Bujanocin për të shpalosur këtë projekt edhe në shenjtë simbolikës që ka ardhur koha që ndërmjet veti bashkëpunimet të fillojnë në drejtimin e sportit, në drejtimin e diturisë, në drejtimin e kreativitetit kulturor dhe ne në projekte të tilla do t'i ofrojmë edhe komunave të tilla, do të jetë projekte edhe me karakter të shteteve rajonale sepse në maj qershor projekti parashë edhe play-offin dhe garat ndërshtetërore, ne shpresojmë shumë që këtij projekti në të ardhmen do t'i bashkangjitet edhe Republika e Serbisë si shtet për të garuar me Republikën e Kosovës në nivel të sportit, të dijes dhe të kulturës, kreativitetit përgjithësi kulturor në mënyrë që për të parë se kush është më i miri dhe kush është më i shkafti. Hoti me bashkëpunëtor ka vizituar edhe Këshillin Kombëtar Shqiptar ku është pritur nga kryetari Shukri Imeri, me të cilin kanë biseduar për arsimin shqip në Lugin të Preshevës dhe problemet me të cilat po ballafaqohen nxënësit shqiptar. Hoti edhe përpara kryetarit Imeri ka prezantuar projektin e lartë përmendur ku pritet të përfshijnë të gjitha shkollat shqipe në Lugin të Preshevës. Është fjala për një program nacional arsimor, ku në këtë program nacional do të përfshihen të gjitha shkollat me mësim në gjuhën shqipe. Prandaj është në përfundim të këtij projekti dhe shpalosim detaje projektin në fjalë dhe për neve ishte një projekt shumë i qelluar dhe i mirë, apo themi edhe i bukur, me rast të nxënësit tanë, gjithsesi fëmijët tanë që mësojnë në shkollat tona, të shohin edhe vete se si qëndrojnë me shokët e tyre në Republikën e Kosovës. Përfaqësuesit e qeverisë së Kosovës të akredituar për kulturë në fund të vizitës së tyre janë takuar edhe me drejtorin e shtëpisë së kulturës në Bujanoc, Jetmir Ismailin, me të cilin kanë biseduar edhe zhvillimeve kulturore dhe aktiviteteve që organizon shtëpia kulturës. Drejtori Ismaili ka njoftuar mysafirët me gjendjen aktuale në kulturë në komunën e Bujanocit dhe ka kërkuar nga qeveria e Kosovës për krahje më të madhe në sferën e kulturës në komunën e Bujanocit dhe në përgjithësi për shqiptarët e kësaj treve. Komuna Bujanocit sot nënshkroi një memorandum bashkëpunimi për hapjen e qendrës për qëndrim ditor për fëmijët me nevoja të veçanta. Njoftimi i bërë nëpërmjet faqes zyrtare të komunës së Bujanocit thuhet se Bujanoci së shpejti me qendër për qëndrim ditor për fëmijët me nevoja të veçanta. Fal për kushtimit të përfaqësueseve të organizatës Ti Barabart Unë dhe Vullnetit e interesimit të komunës së Bujanocit për të ndihmuar jetësimin e kësaj ideje, sot u nënshkrua memorandum bashkëpunimi në mes dy palëve të lartcekura për themelimin e qendrës për qëndrim ditor dhe avancimin e fëmijëve me nevoja të veçanta. Kjo do të jetë qendra e parë e këtij lloji në komunën e Bujanocit. Ministria Punëve të Mbrendshme e Serbisë ka shpallë konkurs për pranimin e 351 pjesëtarëve të rinj për trajnim profesional për punët e policisë, i cili do të mbahet në qendrën për trajnime themelore të policisë në Kamenicën e Sremit. Në bazë të këtij konkursi 20 kandidat do të pranohen për drejtorin e policisë në Vraj, pjesët të cilit janë edhe stacioni policor Bujanoc dhe Preshev. Paraqitja në këtë konkurs bëhet në stacionin policor në vend banimin e aplikuesit,
e datën në afat 30 ditë nga dita shpalljes së konkursit në Gazetën Zyrtare të Republikës së Serbisë. Afati i dorëzimit të aplikacionit me dokumente tjera përkatëse është 20 koriku i këtij viti. Të gjithë interesuarit e lexojnë me kujdes konkursin dhe do të përgatisin dokumentet e nevojshme për aplikim. Kosova me arsye mbron qëndrimin se shkëmbimi i territoreve është opsion disfatist, por nuk ka arsye që në këto bisedime finale me Serbinë të mos përfshihet çështja e drejtave të shqiptarëve dhe pozita politike e tyre në raport me të drejtat e serbëve në Kosovë. Nëse reciprociteti absolut nuk do të jetë i mundshëm për shkak të siç thuhet trajtimit të Kosovës si rast sui generis, ka shumë segmente të drejtash dhe kërkesash të shqiptarve që mund të trajtohen në këto bisedime. Në Serbi në funksion të arritjes së një konsensusi nacional për çështjen e Kosovës u organizua një dialog i brendshëm që nuk dha asgjë të re në krasi me qëndrimin e mirë njohur serb rreth Kosovës. Aq më tepër nga analistë vendorë cilësua si një proces i cili e izoloi presidentin Aleksandar Vučić. Edhe në Kosovë janë organizuar takime, tryeza, konferenca në të cilat janë dhënë opsione të ndryshme për marrëveshjen përfundimtare të cilësuar si finalja e madhe në këto debate, u bë qartë se për Kosovën opsioni më i padëshirueshëm është ai ndarjes së Kosovës dhe opsioni i shkëmbimit të territoreve. Ndërkohë në Serbi, në formën gjysmë zyrtare, sipas një analize të fondit për shoqëri të hapur, opsioni i shkëmbimit përmendet si opsion më i dëshirueshëm. Në fakt, opsioni i shkëmbimit, bazuar në këtë analizë, nënkupton kosovarizmin e komunës së Preshevës dhe shkëmbimin e 4 komunave serbe në veri të Kosovës, duke lënë jashtë këtij procesi komunën e Bujanocit dhe Medvegjës dhe 5 fshatra shqiptare të komunës së Preshevës që gjenden në anën e kundër të Hekurudhës dhe Koridorit 10. Ditë më parë, partia presidentit Vučić, SNS, në Bujanoc ka organizuar një takim me antarësinë e vetë, në të cilën sipas disa burimeve është prezantuar një ankete kësaj partie bërë për çështjen e Kosovës dhe marrëveshjen përfundimtare. Pjesëmarrësve në këtë takim i qenë ka paraqitur fakti se 75% e burrave serb qenë kanë shprehur të gatshëm për të luftuar për Kosovën si rjedhoi, trumbetohet se presidenti Vučić po kërkon angazhimin sa më të madh të gjinisë femrore për të dalë me sukses në një referendum të cilin i parashikon të mbaj në shtator të këtij viti. Në kontekstin e zhvillimeve politike rreth Kosovës dhe arritjes së një marrëveshje me Serbinë, padyshim se vullneti i shqiptarëve të Luginës së Preshevës, i shprehur edhe në referendumin e vitit 92, është bashkëpunimi me Kosovën, por jo në skenaret e shkëmbimit të përgatitura nga Beogradi dhe jo duke trajtuar Luginën e Preshevës në mënyrë parciale vetëm përmes komunës së Preshevës, e sidomos jo kur kjo opsion nënkupton rrezikim të integritetit territorial dhe sovranitetit shtetëror të Kosovës. Por njëkohësisht duhet thënë qartë se Lugina e Preshevës në situatën në të cilën ndodhet vitet e fundit e nënshtruar nga presioni politik dhe ekonomik nga Beogradi është afër kufive të durimit. Si pasoj e kësaj gjendje, shumë shqiptar po largojnë në drejtim të vendeve të Europës duke rezikuar në mënyrë serioze bërthamën kombëtare në këtë rajon. Prandaj, ajo kësaj rade në fazën finale të bisedimeve me Serbinë do trajtim adekuat në radhë të parë nga institucionet e Kosovës dhe bashkësia ndërkombëtare. Derisa në Kosovë nuk ka asnjë paralajmërim se Lugina e Preshevës mund të jetë me këtyre bisedimeve dhe me arsyen e thjesht se këto nuk janë bisedime shqiptaro-serbe, por bisedime Kosovë-Serbi, njerëz të zakonshëm nga jeta e përditshme, artistë, qytetarë përmes internetit kanë filluar fushatën e sensibilizimit të këtij problemi me moton Lugina do zgjidhje. Fundja, dy shtetet mund të jenë fqin të mirë nëse trajtimi i pakicave kombëtare bëhet në mënyrë adekuate dhe me standarde të njëjta. Ndryshe, si do të mund që Kosova të trajtoj Serbinë një fqin të mirë nëse Serbia vazhdon të trajtoj shqiptarët e Luginës së Preshevës me standarde diskriminuese.
Aq më tepër, paqja dhe stabiliteti i Ballkanit perëndimor pashmangshëm janë të lidhura me standardet dhe trajtimet unike që duhet krijuar për pakicat kombëtare. Nëse në rast të një marrëveshje eventuale Kosovë-Serbi, të drejtat e shqiptarëve në Luginë të Preshevës do të mbeten peng vetëm i vullnetit politik të Beogradit, vullnet ky i cili me vite po dëshmohet si diskriminues, nuk do të mund të flitet për një stabilitet afatgjatë të këtij rajoni. E stabilitet afatgjatë nuk mund të ketë pa Luginën e Preshevës. Autori këtij shkrimi është Shaib Kamberi, kryetari i komunës së Bujanocit. Shefi i grupit të këshilltarëve të PD-s Hajreddin Hyda i pakënaqur me zhvillimet e fundit në kuvendin komunal të Bujanocit, duke u shpresë se Partia Demokratike nuk do të jetë prezente ndarjes së pazareve koalicion bërse të cilat janë shpenzues dhe aspak në interes të qytetarëve. Shefi i grupit të këshilltarëve të Partisë Demokratike Hajreddin Hyda i pakënaqur me zhvillimet e fundit në punimet e kuvendit komunal të Bujanocit të mbajtura sot, kundër të tjerash u diskutua edhe për rishikimin e buxhetit të komunës së Bujanocit. Dhe pas diskutimeve të shumta, Hyda i ka lëshuar punimet e seancës që më pas është shprese Partia Demokratike nuk do të jetë dëshmitare e ndarjes së pazareve ndër partit koalicion bërse, ku rebalansi është kryekput shpenzues, as pak investues ku kryefjal dhe kalzues janë asfalti dhe asfalti në variacione dhe shije të lloj-llojshme, ndërsa gjymtyra tjera mjetet për organizatat satelite jo qeveritare, ka shkruar Hyda. Ai gjithashtu shpres se segment tjetër është dhuna institucionale komunale, ku kryetari Kamberi, duke shfrytzuar fuqinë e vogël të kryetarit të kuvendit Adnan Saliut nga LPD, e urdhëron në mënyrë imperative nga vendi se si duhet të udhëheq seancën. Shefi i shefave Ragmi Mustafa kërcënon nga vendi shefin e grupit të PD-s Hajreddin Hyda se do t'ia bëj si kryetari të Preshevës Shqipëri Marifit. Po ashtu, derisa Agim Haliti ishte nën kontrol të mjeku, ndërsa Basri Mehmeti në pushin vjetor të dyve në munges, unë byll derën e zyrës dhe e ndroj cilindrin e derës. Të gjitha këto veprime të dhunës dhe agresivitetit të përziera me histeri dhe urejtje paranojake janë shenjat e një frike të humbjes së madhe dhe shpërdorimi besimit të qytetarve, thuhet në deklaratën e shefit të grupit të këshilltarve të PD-s Hajreddin Hyda. Shikues të nderuar, parandarjes juftoj që edhe një herë të ndjekim bashkëtitujt kryesor për këtë edicion informativ. Mbahet seanca e katërt e kuvendit komunal të Bujanocit. Zëvendës ministri Hoti viziton Bujanocin. Bujanocin e të ardhmen me qendër për qëndrim ditor të fëmijëve me nevoja të veçanta. Të ndërua shikuesisht e kjo të rasa i përket këti edicioni informativ, unë ju falemderoj shumë për vëmendjen tuaj, bashkë miru pafshim.